Soare ka gjenet në pjesën veriterin e morët e rafshit pjellor të Prizrenit, apo si që juajnë ata të Podrimjes. Sotë, Soare ka ka po 22 fshatrë me mbi 57.000 banorë. Brushbaini, e një shori. Gënit bityqi, me folë për shkonë në fillore për emësurën një shori. A e një bityqi nga fshatë një shori para 3 vjetës që kam kryo shkollën fillore po në këtë fshatë. Rëtash jam e registruar në shkollën e mesme të medicinës. Ne në Balkan jemi të rekuadruar 130 femra, kurse në partë në shtidit janë 16 femra. Suarika është e kombinatit Balkani Suarikës. Vanda që ti në fshat të jetoj. A